nënshkruhet marrëveshja e tregtisë së lirë mes Shqipërisë dhe Maqedonisë. Për Shqipërinë marrëveshja u nënshkrua nga ministri i Ekonomisë, zonja Ermelinda Meksi, ndërsa për Maqedoninë nga Besnik Fetai, ministri i Ekonomisë së Maqedonisë. Të dy ministrat pas nënshkrimit të marrëveshjes kanë dalë në një konferencë për shtyp. Ministrja Meksi ka përshëndetur nënshkrimin e marrëveshjes, e cila sipas saj do të jetë shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Kjo marrëveshje do të thotë tregti pa bariera dhe pa dogana. Një marrëveshje tregtisë lirë ka një kuptim shumë të rëndësishëm midis Shqipërisë dhe Maqedonisë, sepse kjo do të thotë një tregti pa bariera, pa dogana, në mënyrë të veçantë midis shqiptarëve, midis të dy anëve të kufirit. Më shumë mundësi për eksportet shqiptare, që kanë avantazhe krahasuese në Maqedoninë dhe anasjelltas. Dhe konsumatorët në këtë mënyrë do të përfitojnë nga çmimet më të ulëtra për gjithë periudhën e vitit. Edhe ministri i Ekonomisë në qeverinë maqedone ka renditur të mirat e nënshkrimit të kësaj marrëveshje. Sipas tij, kjo do të rris bashkëpunimin mes të dy vendeve dhe do të hap vende të reja pune. Ndërkaq, ministri i Ekonomisë në qeverinë maqedone, Besnik Fetai, u shpreh mollësisht për këtë marrëveshje në mikrofonin e televizionit Klan. Që do thotë edhe për 2 milion konsumatorë hapet tregu për subjektet ekonomik të cilët prodhojnë në Republikën e Maqedonisë. Kjo është faza e parë drejt integrimit të tregtisë mbrendshme dhe të jashtme, dhe njëkohësisht pas 6 vite do të Republika e Maqedonisë do të funksionojë me Republikën e Shqipërisë si një farë lloj unioni doganor. Që do thotë lirshëm do të bëhet qarkullimi i mallrave në mes dy vendeve. Kjo është një. E dyta, do të bëjë hapjen e investimeve si në Shqipëri ashtu edhe në Maqedoni nga investitorë të huaj, të cilët nuk kanë të drejtë momentalisht që të eksportojnë në Republikën e Maqedonisë mallra pa dogon. Kjo marrëveshje është e para në kuadrin e një seri marrëveshjes që Shqipëria do të nënshkruaj me vendet e rajonit.